probleme me qarkullimin në rrugën e Arbrit në vendin e quajtur Shkalla e Tujanit. Të gjitha ata që kanë qarkulluar me mjete në drejtim të Tiranës apo qarkut Dibër, janë përballur me bllokim të rrugës së Arbrit në vendin e quajtur Shkalla e Tujanit. Shkak për këtë mësohet të jenë bërë punimet për rivitalizimin e skarpatës së shkpatit të malit në këtë segment rrugor, për arsye se gjatë punës kishte rënje të inerteve në rrugë. Firma ka bërë bllokimin e qarkullimit her pas here. Qytetarët të cilët kanë dërguar video në redaksinë e lajmeve të TV Buqizës thanë se bllokimi në këtë mënyrë i rrugës është i paparalajmëruar dhe se duhet të prisnin gjatë derisa të largoheshin inertet nga asfalti për të vijuar udhëtimin. Një situatë ngjashme vijon të ndodhet edhe në anën tjetër të shkallës së Tujanit, ku prej disa muajsh rruga bllokohet me intervale. Pas ditjes së shtunës ka krijuar situatë të pazakontë në bypassin e Murrizit, ku për disa minuta zona u përfshin nga breshëri, duke bërë që mjetet që qarkullonin në atë kohë të ndalonin lëvizjen për shkak të frikës së rrëshqitjes.